Dhe jemi rikthyer në pjesën e dytë. Vazhdojmë të përgatisim. Akullore të shpejt, si kundër e tham. Një sekund. Duk i shtruar fillimisht një membran. E ke t'ja të gërshorën, apo? E kam vendosur aty të lavamani. Tregojmë fillimisht produktet, përbërësit, për një akullore të shpejt. Çfarë na duhet tjetër, përveç se panës. Na duhet durim. Ato akulloret me biskota, që futen edhe të këmbëlsirat, edhe akullore mund të quhet edhe një lloj ëmbëlsire. 500 ml pana na duhet, 400 gram qumësht i kondensuar, 2 bustina vanilje, 200 gram çokoladë zez dhe 300 gram biskota çaj. Mbaj që këto Nikita është këtu që ti bëjmë punët. Mire e mirë, sepse, oh, bravo, e! Qa biskota është du marrin ambisat? Nga to të biskotat e qajt, biskotat e qajt. Këtu, unë du të vendos, për para do vendos pelikola, shtu, edhe një pjesë tjetër, Niki. Hajde, se unë bëjë si kur shofë, unë bëjë si kur shofë. Një, shumë kollaj, fare, është, pasa kur janë materialet cilësore, ku themi, janë të plota dhe nuk arrin dot që të ngjitet aq shumë. Elastike, cilësore, nga cila anë do ti këtë? Ja, kështu. Se një, është një anë që ngjit pak më tepër. Tjetër. Ma, deri në këtu. Ah, bravo. E, çfarë bën rinia? Qeshurini. Punë, do më thonë. Ere. Atëherë. Këtu kam vendosur, do të shtoj biskotat. Shtrojmë pra në një tepsi me mbranë. Biskotat këtu, çuku. Ja, kështu këtu. E rregullojmë pak më mirë. Këtë këtu. Të gjitha. Mbulojmë si përfaqen. Këtë këtu, ja. Të gjithë si përfaqen. Po këtë këtë e ka kafshuar e miu këta, për jo? Nike, e shtyre bashkë me tjetërëm. Mos bëj gabimin që bëra unë. Një biskot hëngra më shkoj shtremër dhe s'po e marrë do të vetën. Dhe të vëkështu t'jepë në dyshe, kështu që t'ke mundësi unë që të bëjpë atë prerjen. Pa, në fund fare. Ja. Kam biskotat e qajt, panën. Pana du tjetë eftot, nuk du të haroni këtë. Sepse nëse pana është nëzit, nuk kryon atë volumin që ne duam. Ja një letër këtu që unë, mos të vjem në siklet se bëhet pis. Dhe të shtoj vanilje, quk, edhe qumshin e kondensuar. Jo. Që? Jo, se e bëra gabim, Ska që vendosë? Êshtë të puna të arra, mos të arra, kjo është, ja. Doa. Sërish në duhet biskot shumë të mira. Për të grirë? Të gjitha janë shumë të mira. Ti ke punën të ndë këtu, në qokolatën. Tu. Edhe unë kam punën ti në këtu, po. Ija. Deri sa të kryoj volumin. Kur janë biskotat me shumë shi, e ke mundjen të hash dhe ke mundjen gatuar. Ndërkohë regjia na thot kur duhet ta përfundojmë në ëmbëlsirën akullore për të ndjekur dhe materialin e tushit. Të shpejt ne ja mbarojmë, shpejt është kjo. Ka njoftim zyrtar. Pra, një cop për Gabrin, për Sarën, për Irdin, për të patur, për Vistit, Dion. 5 minuta ke e kohë. Po, u. Dyti dy unë ishte kjo, se këtë të gjithë vëtë fundit. Pra, një mbëlsira kullore, si të do në ishueni, një procesi shpejt, për të marë një tepsi, ku vendosim membranën, vendosim biskotat, kemi panën, kemi edhe qumshin e kondensuar, tek pana Albana shtove edhe, vanilje, pluhur. Dhe në fund fare, në momentin që volumi i panës sëftot, dëshkoj aty ku duhet dhe anë sa mban,
unë do të shtoj me delikates edhe qumshin e kondensuar. Pa tjetër që duhet qumshin e kondensuar. Shumë-shumë mund të shtojmë kos. Mund të shtojmë Filadelfia, djath, mascarponen. Pra, në mënyrat të ndryshme, unë ja pato alternativa kur ju nuk keni qumshin e kondensuar. Shumë shumë i mund të shtoni gjizë, gjizën pa krip. Ato rikotën, që themi, po. Rikota nga gjiza është një ajë ndryshtimi, sepse rikota është... Më e imët, më e imët dhe rumbullake. Po. Pra, është një proces tjetër për rikotën. Ja, pra që unë e kam të krijuar këtë mas ashtu si duhet. Niki, mere pak të lutem. Meri medin, meri medin, që të bëjun? Thirë gjarë fiksen. Thirë gjarë fiksen. I ka unë. Filoj me sëpërkatjet. Ka problem se e bëjmë gati pak më vonë. Ndërko pasit kemi përfunduar me recetën tonë të ëmbël, ju do të keni mundësi të ndiqni një material të xhiruar në oborin e shtëpisë së Albanës, ku ka përgatitur tushit e verës. Me të mbaruar edhe hapat dhe procesin e fundit të ambësirës, ahullores, shtres biskote. Recetat të treja do t'jenë në kanalin tonë në YouTube, në Reze Djeli, ku ju mund të mësoni më shumë receta. Kjo mund të ambësh me shpatu, unë e bëjmë e lukë. Pra këtë recetë, fiks e kemi bërë edhe vjetë në këtë kohë. Po, në këtë kohë bëhet kjo se... akullore. Mund të shtojmë për fëmijët, çokoladë në banjo-mari, dhe në momentin që janë të ngrira, ne mund t'i lyejmë. Do t'a shtrojmë të gjithë të masën. Ngullojmë pra biskotat. E kam përde në punë të recetë. Kam përde në punë dhe ka dalë shumë e mirë në tepsijat e mdhaja. Këto duam, kur është për prodhim, duen tepsi të sheshta. Kur është për prodhim. Ua, shife, një mal i madhë reje. Një rejë shtëllung e pastër, e bardhë. Dhe kjo falë panës... Sëftotë, duhet jetë në frigorifer pana. I japim një nivelim të mirë, ti qëndro këtu, mos u largo. Do të vendosim në frigorifer, mbuloj me telefon sërish. Do të niveloj mirë. Kushtet frigoriferike, freskia, e mpiksin atë, përveç se japin atë freskin. Bindunim mirë, po, do të ambyllim. Se do kalon të tushit. Sërish si do jesh aty? Edhe këto, pjo e pripritë, mua më intereson më shumë këtu. Ja, kështu. E gjithë masën, mbulohet, ja. E kemi këtu që të apresim me fik. Datë, kujdesemi të vendosim afërsisht me hamëndi njëra mbi tjetërën këto biskotat. Dukur pra, kjo ishte receta jo në ëmbël. Falem derit Albana, të lumë shinduar. Dua dhe sërisht. A të vi për sëri për ti... Me pelikola? Po, e mbullojmë sërisht. Jo, tjetër. Do të vendosim tjetërën, e kemi dhe lavamanin. Dërkoj, ndihme materialin e tushive, në do të rikëthemi në guzhin pas bisedave. Po.